Drejtoresha e bibliotekës kombëtare Persida Aslani i jep fund spekulimeve në lidhje me mesharin e Gjon Buzukut që do të sjellë me vete Papa Francesku i parë. Zonja Aslani, e ftuar në emisionin 7/5 në Vision Plus, sqaroi se sa e vlefshme sipas saj do të jetë kjo kopje moderne e librit për studiuesit shqiptar. Ajo kopje që kemi patur nga meshari e sjell nga Justin Rota në Shqipëri në 29-ën është e bërë me teknologjinë shumë të mirë të epokës së saj, pra një fotografi bardhezi e vështirë me njolla, as për 100 vjetorin kur Biblioteka e Vatikanit pati bujarin dhe e solli të ekspozojë për publikun shqiptar, nuk që e mundur të realizohej digjitimi, sepse kushtet e trajtimit të antikuarit janë më të vështira se janë gati si rregulla marciale ushtarake. Digitalizimet moderne krijojnë një marrëdhënie shumë të zhdërvjellët me tekstin, sepse janë të futura në një sistem kërkimi. Pra, ke një tekst digital mbi të cilin mund të punosh. Drejtoresha e Bibliotekës Kombëtare foli edhe për përgatitjet në kuadër të vizitës së Papës dhe aktiviteteve në institucionin që ajo drejton në këtë kuadër.